Do provojmë të gjitha shijet e bonove, motra. Bono bon, bon bon. Kështu është kënga, si është Pa. kënga? Po këtë si fillon? Me qumësht dhe çokoladës. Ja. Unë do provoj time, ti do provosh tëndet, apo Jo, të këta dyja, të provojmë gjitha do t'i provojmë. Po, vetëm me erë luleshtrydhe nuk ban. Mua më bën si qershi ajo, ha? Ti. Erë shumë të Shumë e mirë, çuditshme. shumë aromë të mirë. Unë po të them, nuk e ndjesh e luleshtrydhes. Kjo thot, aromë e mirë. Jo keq kjo. Po të shta manë çokoladë, se ka ka. Mua më bën shumë kurioze kjo me vanilje. Kjo është me lule, me qa vanilje? Po ç'me lule me vanilje, lule Kjo me vanilje. lule, ja. Kjo vetëm me vanilje që s'ban. Kjo si me vaj ulliri, ma. A si me vaj ulliri? Kjo Kush më e ban thje? Erlajsi. Ah, Ma. Kjo na i rregullovi gojën. Është me mjaltë dhe me fruta. Kjo mua më ngjan si me reçel kajsie. Do thënë, këtu ndihet vërtet ajo shija e mjaltit që ne do t'jap sepse nuk është erë mjalt për fshatin, nga mjalti që ka unë do më. A, nuk e dash ka mjaltin bio. Për them unë duhet të të me mimosën atje. A, po e da me mozën una, do që men të Shqipërinë, po lere se Me s'kemi mimoza ngela e një të rinë gjithë para ekranit.